Më është falur mua durimi, andej po t'i gjem si dërimi, që të jeni ju më mirë, dhe mos ndetni në errësirë. Dua shumë fjalë të ju them, por kam frikë se t'i gjem shpejt. Mos harroni urtësinë, trimërinë e bujarin. Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës. Jemi në kuadër të muajit të letërsisë, duhet të flasim për letërsinë e mirëfillt, por duhet të flasim edhe për letërsinë që shkruhet nga shqiptarët në diasporë. Ajo letërsi që shkruhet nga shqiptarët në diasporë në shumë raste keq trajtohet në aspektin e kritikës letrare apo të këndvështrimit të pritjes me dashuri, quhet me që janë njerëz larg atë dheut, nuk ka nevojë për suportin tonë. Të gjithë shkrimtarët, të gjithë poetët, një poeteshe mirëfillt, siç është mikja ime Armenida Qyqja, që ka libra sa me poezi, aq libra edhe me prozë, por librat e saj të poezi si flasin zemrës, si flasin realitetit, jo vetëm shqiptarëve, jo vetëm shqiptaro-kanadezëve ku ajo jeton në Kanada, po të gjithë shqiptarëve të diasporës. Do analizoj me Armenidën pikërisht situatën e letërsisë dhe do të uroj atë për një promovim të ardhshëm. Javën që vjen, ajo do të promovoj librin e saj të parë me poezi në gjuhën angleze. Të kalosh në poezi nga një gjuhë në një gjuhë tjetër, qoftë dhe anglisja, nuk është një gjë aq e lehtë në vetvete. Kërkon art, kërkon talent në të përkthim, por njëkohësisht kërkon të transferosh me mjetet e një gjuhë tjetër anën emocionale që gjuha jote, shpirti jote kanë brendësitë saj. Armenida, të uroj për këtë libër. Tashti për teleshikuesit tanë na shpjego si titullohet libri, pse titullohet kështu dhe çfarë do ndodhi javën që vjen. Faleminderit për ftesën, Rafael. Gjithmonë kënaqësi të bashkëbisedojmë dhe edhe të argumentojmë. Një korrigjim i vockël, ky është libri i dytë në anglisht në poezi. Faktikisht libri i parë është në një tufë me poezi në vend të luleve, A Bunch of Poems Instead of Flowers. Që unë e kam gjerë në Amazon në gusht të vitit 2022. Kurse ky libri i dytë, që shpresoj që të jetë më i suksesshëm se sa i pari, sepse gjithmonë autorët kanë atë ngritjen nga libri në libër, quhet Golden Armor. Është një përmbledhje me poezi që dhe kjo nuk është një libër i veçantë që unë e kam marrë dhe kam përkthyer, por kam zgjedhur në mënyrë spontane poezi të ndryshme që mund të kenë qenë në libra të tjerë të botuar në shqip. Dhe një pjesë e mirë, pothuajse 80%, nuk janë botuar akoma në një libër, një vëllim të nxjerrë Enkas në Shqipëri. Arsyeja është shumë e thjeshtë, sepse unë kur vendosa të fokusohem në këtë projekt, ishte dhe vetë momenti ishte thjesht erdhi nga një lidhje me një person, një sugjerim. Dhe po nxjerrim një libër tjetër me poezi në anglisht me një botues nga Texas. Redaktori dhe drejtori i kësaj shtëpie botuese është Dustin Pickering me Transcendent Zero Press në Houston, Texas. Erdhi spontanisht me një sugjerim nga një poetesë tjetër shqiptaro-amerikane, Ermira Mitre. Ajo e sugjeroi Dustin Pickering si bashkëpunëtor tim të radhës. Dhe atëherë mendova, domethënë, çfarë poezish do ishin mirë që janë lehtësisht të përkthyeshme, sepse disa gjëra unë pasin shumë vlerën kur përkthehen, sepse nuk ekzistojnë të njëjtat shprehje, idioma ose bot kuptimi i lexuesit të gjerë amerikan, kanadez, domethënë anglisht folës, nuk e kupton atë botë që ne për cilën ne po flasim, atë botë të cilën pasqyrojmë nëpërmjet vargjeve. Kështu që duhet jemi shumë të kujdesshëm në përzgjedhje të tekstit të poezisë, apo çfarëdo që tjetë që zgjedhim për ta përkthyer,
nga një gjuhë në gjuhën tjetër, sepse nuk na vjen mirë. Humbasim pothuajse 10% të vlerës artistike në atë transformim nga një gjuhë në gjuhën tjetër. Dhe kjo ishte edhe arsye që, domethënë, unë zgjodha edhe poezi shumë të freskëta që sapo i kisha shkruar për t'i përmbledhur në këtë përmbledhje, sepse kishin këto elementët, mesazhin që unë doja të përcjellja, ta lehtë mund t'i përktheja në anglisht humnin apo jo artistikisht, a do të lidhej publikun në atë emocionin tim që unë dua të transmetoj. Domethënë kjo është qëllimi im kryesor, nuk jam e fokusuar që të marr një libër që është në shqip edhe shikoj se po këtë libër unë tani identik po e nxjerr në anglisht, se unë duhet të jem e kujdesshme karshi lexuesit. Unë e kam lexuesin tim 100% shqiptar për shembull, ai lidhet me çdo tematikë që unë mund të shkruaj. Ky është raporti që ka poeti apo shkrimtari me auditorin. Auditori ndryshon, interesat e tij, botkuptimi i tij, mënyra se si e percepton jetën, një kombi caktuar ndryshon nga ajo e një kombi caktuar. Qoftë në element të përgjithshëm të, siç është për shembull dashuria, që është uniform për të gjithë njerëzimin, por në thelb të thellë shqiptari dashuron shqiptarë. Edhe të në aspekt. Mënyra të shprehur, pra kjo është, domethënë disa shprehje, disa gjëra nuk vijnë në atë gjuhën tjetër, nuk vjen ai botkuptimi. Për që prandaj duhet jemi shumë të ndjeshëm në përzgjedhje dhe kur e përkthejmë tekstin, që është një artë më vete. Nuk mund të përkthesh thjesht duke njohur gjuhën, por duhet njohësh mirë edhe elementet artistik. Pse ky titull? Përkthyesit më të mirë janë letrar vetë, njerëz që edhe kanë shkruar vetë dhe përkthejnë. Sepse ato dinë të depërtojnë dhe të zgjedhin pikërisht ato ngjyrime fjalësh. Në 5 apo 6 fjalë që mund të jenë sinonime, por vetëm njëri është i duhuri. Ke shumë të drejtë, po pse ky titull The Golden Arm, Boroja e Artë? Boroja e Artë, sepse dhe në kopertinë, që bashkëpunëtore në këtë kopertinë unë kam përsëri Bruna Lien, që ka bërë dhe kopertinën e librit Pirgje të Erta me Tregime. Unë kam në kuadër të librit kam Zeusin dhe Athinën që është duke lindur nga koka e tij. Athina e vetmja fëmijë që ai nuk e lidhin në një lidhje me një grua, por është një fëmijë i lindur nga mendimi, vetëm me mendim. Dhe orakujt kishin thënë që ky fëmijë do ta rrezojë nga froni, dhe diskutohet që atë, domethënë kjo është bota patriarkale që flet dhe që vetëm një djalë mund ta bënte një gjë të tillë, ta hidhte nga froni, ta rrezonte nga froni. Dhe për çudimin e tij ishte një vajzë. Athina e burgosur aty brenda në kokën e Zeusit nuk ishte shumë e lumtur dhe fabrikoi burojën e saj të artë dhe zhurma që ajo bëri, duke rrahur që ka në ditë natë, çmendi Zeusin derisa i kërkoi djemve të tij Hermesit dhe Hephastisit që ta ndihmonin për ta nxjerr nga koka. Doli Athina e veshur në arë, në burojën e artë, ai ngeli mrekulluar spari dhe Athina i premtoi që nuk do ta bënte kurrë një gjë të tillë. Atë nuk do ta zgjinte karma, nuk do t'i ndodhte një njëjta gjë që ai kishte për babait të tij që ai kishte rrëzuar nga pushteti. Dhe është një poezi që titullohet aty Pak paqe, dhe unë flas për Athinat e shekullit tim, tërë gratë që luftojnë për të çliruar nga burgat, ato mbeshjet të cilat nuk i veshin me dëshirën e tyre, se ka dhe që i veshin me dëshirat e tyre, por dhe për te ati konceptit dhevos që edhe në mesjet ju vulgrave, për shumë edhe që nuk ishin të besimit musliman, dhe më thënë që kur ra matriarku, fuqisë gruas ju dha një gru shumë i fort, por kur dalim edhe thjesht në rrënjët tona të lasgu i dire, gratë kanë qenë shumë të forta, dhe ne kemi mbretreshën të Uta që ja kaloi dhe burrit të saj në arritje, pavarësisht se u trashtuan nga generali i saj dhe rezultuan në
Humbje të Lustra Romano Ilire. Gjithsesi, domethënë, unë i marr këto gra dhe dua t'i ngre përsëri në atë vendin që i takon në shoqëri. Dhe kjo është ajo çfarë unë transmetoj edhe në shumë poezi të tjera, që një poezi për shembull është aty Evran Masan, vajzën që vran në Iran thjesht i kishte dalë një baluke nga Shamia, dhe mundohem që t'jem një zë për tërë këto gra që duan të çlirohen, që duan të dhënë vendin e tyre intelektual që u takon në shoqëri. Sepse dhe në Amerikë, mos harrojmë që gjërë në 1970-ën shumë pak gra kanë qenë doktoresha, avokate, gjykatëse, dhe emancipimi i femrës në Amerikë erdhi shumë më vonë se sa mos harrojmë vetë në Iran. Të drejtën për të votuar të gratë shumë më vonë. Megjithatë, është kjo thjesht një mit që ti e përdor në kuptimin metaforik të vlerësimit të punës së grave, historikisht, në historinë shqiptare, në raportet ndërnjerëzore? Tani, jo më kot është Athina, sepse Athina është perëndesh e mençurisë, ban gjithmonë anën e të drejtit në luftra, është gjithmonë zëri i ndërgjegjes, Athina është ajo që ndihmoi dhe Odiseun të kthej mbas lusës së Trojës në shtëpi. I qëndroi besnike gjë në fund. Dhe kjo është domethënë që pse unë e zgjedh metaforën, domethënë se ka një rol të pa zëvendësueshëm, ashtu siç ekziston dhe shpreha që pas çdo mbreti të mirë është një mbretëreshe e mirë. Partneriteti, por domethënë ideja bazë pse mburoj e artë është sepse mendimet e mia e mburoj e artë. Çfarë më mbrojnë mua, çfarë më bëjnë mua që të ndjehem e mbrojtur, e vlerësuar, janë mendimet. Ato që unë pasqyroj në vargje. Po natyrisht mendimet edhe ndjenjat. Po në poezinë tënde, paktën sa kam lexuar unë, kupton, bisedoron tema e dashurisë përgjithshme. A mund të jetë një amor perpetuum, një dashuri e përhershme, e vazhdueshme? Më duket mjaft poetike si subjekt që ndoshta duhet vlerësohet edhe nga të rinjt, a vlerësohet kaq sa imagjinoj unë apo jo? Ne kemi atë tendencën gjithmonë që një brez të qahet edhe të akuzoj brezin tjetër gjithmonë, është lufta e brezave. Ka ekzistuar gjithmonë. Kur bisedon me ta, zbulon dhe tek ta, për shembull, sa të dashuruar janë, sa të vrarë janë nga dashuria, sa shumë e kërkojnë atë dashuri. Më para gati një muaj kisha një intervistë tjetër kështu si podcasti, dhe kisha zgjedhur një poezi nga ky libër që thot arkeologu im, ti je i lumtur, domethënë si një arkeolog i lumtur me këto gjysma të pjesës dhe aty mia që kanë mbetur, dhe nuk do më ndërroj edhe për asnjë të plot. Okej, në kuptimin e vargjeve se nuk i mbaj mend tani ti citoj. Dhe një nga personat e ftuar në podcast që uroj ta kesh gjetur këtë arkeologun, domethënë që nuk të ndron ty me asgjë, se do jetë gjëja më me vlerë në këtë botë. Pra, dhe njerëzit që lexojnë vargjet e mia e vlerësojnë dashurinë. Dhe ky është urimi që t'japin. Uroj që ta kesh gjetur në të vërtetë, sepse është gjëja jote më me vlerë në këtë jetë. Tani, disa e kanë fatin që e gjenë dashurinë që kërkojnë, disa nuk e kanë. Po kjo është si puna e marrëdhënies me Zotin, ne gjithë e dimë që Zoti është atje lart. Ose Zoti është faktikisht brenda nesh, nuk mund ta shohim dhe aty në besime. Sa poezi përfshihen në këtë libër? Mbi 100 poezi. Në cila është tematika kryesore e librit? Tani, kjo është pak e vështirë se edhe në ato poezi që konsideron poezi dashurie, në atë dialogun që unë kam me të dashurin,
unë flas për probleme sociale, unë flas për shqetësime të kohës, apo dhe shqetësime personale, për shembull, kur na vrasin miq, kur na trashtojnë njerëz, bryllat që marrim në jetë. Pra unë këto i komunikoj. Dashuria është ai kanali im për të transmetuar mesazhin, ose më ndryshe e thënë është si puna e saj, do të thënë që ëmbëltohet pak ai lati që të mund ta përcjellësh. Ta japim pak në dashuri që... Si ke shumë të drejtë dhe shumë bukur, por unë kam parë në komentuesit në Facebook-un tënd, shumica gra të urojnë për ato emocionet cilat përcjell nëpërmjet poezisë ënde dhe sa e ndjerjen poezi, aq dhe analizuese dhe e thellë edhe në prozë. Unë kam lexuar dhe librat në prozë, sidomos në dhënien e situatave në një shoqëri jo demokratike. Në një shoqëri traumatike. Ja semi pos akoma, jo traumatike. Ne vazhdojmë akoma fuqishëm përderisa arteriet e kombit vazhdojnë të derdhen jashtë. Ne jemi një shoqëri që akoma po kalon tërmete të fuqishme. Unë nuk e di se kur do vijë ai stabilizimi. Ne gjithë japim ato më të mirën tonë që mund t'japim përmes punës tonë. Shkrimtari, poeti ka atë detyrën e tij morale që të shkruaj, të pasqyroj, t'japi bot kuptim, t'japi shpresë, t'japi mesazh, t'japi shumë gjëra një herë, se nuk është thjesht vetëm ai shikullimi që unë e bëj shpesh në ato 20% poezi që unë dedikoj nga vlera totale që t'jeme drejt për drejt edhe hapur, pa atë ëmbëltimin nga jashtë më shiqer. Okej. Armenida, me që libri është në anglisht, ti ke miq, mikesha aty në Kanada, që natyrisht janë kanadez. Dikujt mund t'ja kesh dhuruar librin. Si e kanë perceptuar ata? Më intereson ky lexuesi ndërkombëtar, do të thosha kështu, pavarësisht se mund të jetë edhe një i afërt. Sepse edhe Kanadaja vetë është e përdhir nga shumë kombësi, ashtu siç është edhe Amerika. Dhe shumë pak njerëz lexojnë poezi, le të jemi të sinqertë. Më ka surprizuar fakti për shembull që kam pasur njerëz për shembull që edhe nuk e din akoma anglishtën 100% edhe që kanë qenë shumë të interesuar për ta lexuar librin. I pëlqen pikërisht gjua ime e thjeshtë. Se duke dhe mos qenë 100%, domethënë gjua bazë anglishtja, e marrin të libër me më shumë lehtësi se sa të lexosh një gjuhë të vështirë apo me fjalë arkaike që nuk as përdoren më në fjalorin e përditshëm. I pëlqen ajo thjeshtësia e vargut me cilën ato mund të lidhen. Kjo është gjë që mua ka bërë përtypje, por që ka qenë edhe meraku im kryesor. Ekziston një term në anglisht që quhet lim words, domethënë thuaj këtë me fjalë thjeshta, domethënë me fjalë përgjithshme, si do të thosha kështu. Nga ana tjetër nuk doj që të jetë që thjesht ta tundush artin, ëh? Është një peshore pak e vështirë, por që mua më vjen natyrshëm. Por botuesi juaj si e vlerësoi poezinë? Po tani botuesi im, unë fillim fare i dërgova vetëm 5 poezi që ai të shikonte stilin e penës. Sepse besojnë atë që nuk e nevojë ta kish tër fuqin për të ditur se si është vera. Dhe i thasha të pëlqen stili im i penës, nëse atëherë unë do të vazhdoj të dërgoj grupet e poezive, do t'i përkthejmë tani, dhe shumë po nisim tani këtë punë. Dhe çdo javë çoja nga 10-15 poezi derisa e plotësuam materialin. Dhe kjo ishte ajo që hap pas hapi unë nuk i çova tër materialin enka asnjëherë. Sepse
në kontradikcion ndoshta me atë që unë thash që po provojmë vetëm pak pika vere për ta ditur se si është fuqia, unë prap nuk doja t'ja humbja as ati kohën dhe as vetes, nëse për shembull gjërë diku mund t'i pëlqenin, pastaj mund kishte papërqyeshmëri, dhe kjo ishte që grupi tjetër poezive 10, kalojnë këto 10 poezi tjera, a kalon. Dhe ai nuk hodhi poshtë asnjë poezi që unë i dërgova. Që lirisht i thash, dhe unë këtë ja them edhe botuzëve të mi në Shqipëri. Lirisht, nëse një poezi mendoni që nuk është në atë nivelin standardit, ose që mendoni nuk është një ide e mirë tjetë në këtë përmbledhje, më thoni se nuk vuaj nga kjo lloj sedre. Më mirë të bëm një punë të mirë së bashku se sa të kemi hezitime, paqartësira, gjëra që mund na penalizojnë më vonë. Dhe kjo ishte jo vetëm e Dastinit që pëlqeu letërsinë time, pëlqeu poezinë time, por edhe njerëzit e çoi librin për vlerësim. Dhe ishin komsi të ndryshme. Dhe kjo është domethënë që të arrish të kuptohesh nga një lexues shumë i mirë, i letërsisë, profesor, i letërsisë avangarde, në një nga universitetet e Kinës, por që ka përkthyer Emily Dickinson dhe gjithë veprat e letërsisë angleze në gjuhën kineze. Të marrë, ai është një akademik, punon, është profesor në universitet. Domethënë, unë trokas në një botë që është larg botës time si Armenida, ndat shqiptare, por edhe ndat kanadeze. Jemi botë të ndryshme, jemi botë larg, dhe është bota akademike, se ai ka një kuptim shumë të gjerë të letërsisë dhe mund ta çmontoj atë shumë lehtësisht. Të pjesë në pjesë, thotë kjo gjë nuk shkon apo kjo gjë nuk është mirë, apo e njëjta gjë dhe për shembull me profesoreshën Inga Zhnjeti, që është me origjinë gjergjane, që është profesoresh në New York, dhe kështu me radhë. I dërguam pak poezi në fillim që mos ja humnin kohën. Ai u pëlqen stili i kësaj poezie dhe ato dëshironit që t'ja dërgojmë të tërë për mbajtjen e librit. Dhe të 4 personave që ne u dërguam, grupin e poezive kërkuan tër librin dhe pranuan që t'japin recenza plota. Kjo ishte që thash, wow, Armenida ja ke arritur, sepse këta janë dhe komsi të ndryshme. Profesora, laureate, Robin Davidson, Houston Poet Laureate, 100% American, you know. Të marrësh vlerësimin e saj, do më thënë që unë, pra, ajo gjua ime, sa e thjesht, sa artistike, sa shqiptare, sa kanadeze, se jemi bërë miksi gjërave. Jemi produktet e ambientit ku jetojmë. Dhe pas kam arritur praj që të depërtoj, pak tek Rafaeli, pak tek Dastin, pak tek të gjithë njerëz që duan të dëgjojnë poezinë, ta lexojnë poezinë, ta dëgjojnë trokitjen e vargut, atëherë unë ja pas kam arritur të depërtoj. Ja ke arritur dhe do arrish më tepër. Tani, unë do të flas për një mos arritje, që nuk është e jotja, po është mos arritje e trajtimit të letërsisë të shqiptarëve të diasporës në vendlindje nga libra shqipsit. Rastësisht dhe biseduam pak më vonë, kishe shkruar një status në Facebook kur kishe qenë në Shqipëri që kishe shpërndar librat e tu, i dije se cilës libraria kishe shpërndar, i gjete librat e tu pas dere apo aty ku jam fshesa. Edhe natyrisht kjo përveç poshtërimit letërsisë shqiptare, dikush prej tyre të justifikuar se letërsia shqiptare nuk shitet. Të gjithë e thonë. Të gjithë. Nuk i do njëri autorët shqiptare. Duan vetëm letërsi të huaj. Megjithatë,
emra të caktuar, tituj të caktuar, mund të zënë gjysmën e raftit dhe janë tituj shqiptar. Janë gjëra tjera pastaj që shesin librin, emri personit, lidhjet. Shiko se është skandaloze që edhe një person vetëm se hyn në Big Brother dhe nuk ka fare të bëjë me letërsinë, boton një libër pas asaj eksperiencës dhe ishin vërsulur të gjithë njerëzit për ta kërkuar atë libër. Domethënë këtu kemi arritur që kjo është e vërteta. Që ndjehemi të sabotuar dhe nga vetë librarisit ndjehemi, sepse sidomos në librari, që kanë sistem kompjuterik, është e pafalshme të na thonë që nuk e kemi këtë libër, mos a njohin fare shkrimtarën, dhe unë jam shkrimtare dhe jam para fytyrës së tyre. Librarit më emër, që kanë sistem kompjuteri. Sa mirë në libraritë e tjera të vogla, për shkakun që mund t'ja justifikoj unë se nuk i mbajnë mend, nuk janë të interesuar. Shitësit zakonisht janë njerëz që punojnë aty për pak lekë dhe nuk është aty se janë nga dashuria për lexuar libret dhe prandaj kanë zgjedhur punojnë në librari. Pastaj është dhe keqdashja totale, domethënë që personi të fyen edhe të tallë që në fillim kush është Karmenida Qyqeni shqiptare, dhe shumë përsi të duket ty nga emri, dhe e tha shqiptare do jetë dhe direkt shkoj pas dere. Domethënë ky status unë e kam bërë publik, të rastin e kam bërë publik, nuk kam as pse i fshihem. Zotëria pastaj shkoi dhe i mori të librat një nga një, se unë kisha lënë 5-6 tituj, jo një titull. I kisha lënë me gruan e tij 2 herë që kisha qenë në Korçë. Dhe sa herë që shkonte nxirrte vetëm njërin titull, thash po ti po në ato stiv librash kaq ishin që po të zënë duar, se nuk mi jep të tërë titujt. Jo, po na i lëti se të premtojmë nuk do ta bëjmë më këtë gjë, po jo, kjo është qëllim dashëse, i ke vënë pas dere, ti e di shumë mirë ku janë. Unë jam autori apo tema i ke librat e Arminida Qyqes dhe ti më thua qa është kemëri që ndonjë shqiptare, domethënë që aty është diskriminuese. E vetëmja di zgjidhje për këtë është kot 3 ditë ke ajo ferma e kafshëve. Dhe e kthej ditë. Tani pse po i përmendim këto gjëra është pikërisht se aq më tepër kur e dinë që autori nuk ka shans të jetë aty se nuk jeton aty. Lirisht i marrin, i vën pas dere, i vën të fundit në raft, përmbytet libraria, librat e tu janë ata që lagen, prishen, idhen të lera, më fundi mi dërguan vetë këto foto, tani, po si qëllojnë gjithmonë që janë librat e mi në tokë fare, apo se din që unë jetoj në Kanada, jam kaq larg, në tokë në Durrës, në tokë në Vlorë, tani, po dhe në Durrës. Dhe ndodhi tani më fundi përmbytja. Tani, nëse librat e mi do ishin diku në meqen e rafteve, do kishin qenë në tokë fare, do kishin për notë. Këta e lidhe me ato përmbytjet e fundit. Dhe në Vlorë kam gjetur libra të dëmtuar, të plur, të fryrë, të buavitur, të vënë në raftin në fundit në tokë, një herë më pas fare në magazinas nuk i kishe kaluar për para dhe i veç. Por e djali dhe vetëm se ti e di që unë jetoj a shtetit, vetëm se ti e di që unë jam në Kanada. Tani, më falë, ke raftet bosh këtu, pse nuk i vë këtu, pse mi vëm tokë fare, ose pse mi vëm pas aty në depo, ke arruar fare që ti nëzirësh. Me që të mua nuk kanë arritur të më demoralizojnë të gjëra, por që si unë, besoj janë dhe shumë të tjerë, faktikisht e di që edhe një miku tjetër poet shkrimtar, i ka ndodhur që ka shkuar ku ka qenë hapur dikur Albania, ka shkuar bashkë me gruan, ka kërkuar librin e vet dhe i kanë thënë no, nuk e kemi, nuk po gjejmë në rafte, dhe ai është lumturuar fillimisht se ka kujtuar se ua që kanë shitur të kopje e librit tim.
Dhe si ka shpenzuar 1-2 orë të mira, ai ka gjetur librat e tij dhe është shumë pak i shitur, mos themi 1 apo 2. Pra ne ndjehemi domethënë të me qëllim pa qëllim të minuar, të sabotuar. Dhe vetëm kjo që autorët shqiptarë nuk kërkohen është tepërfyese. Çfarë do ndodh për shembull sikur një libër të eci shumë mirë në një gjuhë tjetër, atëherë domethënë do themi si amerikan, si gjerman, si kanadez, nuk po marr veten time për bazë. Ka dhe shkrimtar të tjerë në diasporë. Shkrimtar në origjinë shqiptar që janë në Itali kanë marrë mjaft emër edhe në botë me përktime në përbot. Nuk ka rëndësi, vlera që ndron. Letërsia në përgjithësi në Shqipëri po kalon një krizë. Po kalon një krizë dhe letërsia në përgjithësi edhe në vende të tjera se shitjet kanë rënë kudo. Librat më të preferuara janë libra të gatimit, libra horror, ke letërsia fillestare. Letërsia e Mirfield, më fal, është pak si opera, muzika klasike, një përqindje vogël arrin ta shijojnë por nga ana tjetër ky numër i madh i botimeve sado që kritikohet, dhe po kritikohet shumë, mos botoni, po botoni shumë, e mbushë tregun, e fryt tregun. Po ta marrësh atëherë çfarë do të thotë? Okej, se jo të gjithë janë shkrimtarë me vlerë, kanë arritur perfeksionimin e penës. Okej, do kesh dhe Fiero, do kesh dhe Scarzo në tërë volumin e gjërave. Për mua më tregon një gjë atëherë që njeriu që ka jetur, pas ka jetje. Pra e do artin, përderisa mundohet të jetë artist, përderisa mundohet të shkruaj. Pas ka uri. Dhe atëherë të fokusohemi ke kjo pozitivja, pra, se përderisa dëshiron, ekziston dëshira, atëherë duhet shohim si ta zhvendosim atë përshëndrimin ton pikërisht tek kjo. Ti flasim kësaj mase, kësaj pjese që e dëshiron artin. Okej, unë po të them, kot më vajti mendja një trik. Që se merr këtë librin tënd në anglisht, edhe çoje si botim i huaj, shkrimtare huaj, hiqe nga... Po duhet e ishim emrin qyshi, se nga demaskon është shkrimtare shqiptare. Nuk i shpëtojmë do dhe asaj që ne jemi. Unë faktikisht më kanë ardhur sugjerime edhe më parë nga miq që dil fare vetëm me emrin, se është një emër i bukur artistik për fatin tim, Armenida, nuk e nevojë për mbiemrin. Jo, unë jam kjo që jam, do vlerësohem për këtë që unë jam me esencë. Dhe unë do pres, derisa të jetë koha e dur, momenti i dur, punë e fortë që ta meritoj, por unë lë faktorin kohë dhe nuk dua të bëj lodra. Jo, e kuptoj, do them këtë që nuk shqetësohem. Mendoj që në momentin e duhur, Zoti hap dyer. Megjithatë skriptamanens, kanë thënë romakët, dhe ajo çka është shkruar mbetet edhe do mbetet në jetë të jetëve, e natyrisht duke u hapur portat edhe në gjuhën ndërkombëtare që është anglishtja, ndoshta do të arrijë në veshët e lexuesve shqiptar, se ne për ata kemi nevojë. Natyrisht kemi nevojë dhe për lexues ndërkombëtar, por të presim evenimentin e ardhshëm, javës që vjen, unë mund të flas me ty dhe të bisedojmë edhe me gjëre gjatë se si shkoi ky event, po ishim në kuadër të muajit të letërsisë dhe do desha të mos ndaja ty nga në vlerësimet që bëjmë në kuadër të muajit të letërsisë si televizion, aq më tepër që të vlerësoj si një poete, para së gjithash edhe shkrimtare me vlerë, që di nëpërmjet një gjuhë sa reale, të ndjerë dhe emocionale të japësh ndjesitë e femrës shqiptare,
edhe mënyrën se si shkruan një grua shqiptare për realitetin, për botën, për rreth saj, edhe në një vend të largët prej qindra mijëra kilometrash larg, siç është Kanadaja, apo siç jemi ne këtu në Shtetet e Bashkuara. Armenida, të uroj edhe një herë suksese. Miru takofshim në libra të tjerë, në promovime të tjera, dhe të shpresojmë se ky libër i dytë në anglisht do të pritet si me çudi që është ky libër në anglisht që na vlen këtu në Tiranë. Faktikisht në panairin e librit në Tiranë që do të bëhet të shpejti në nëntor, unë do të kem botime të reja. Le të shohim se ndoshta do të ndikoj pak sa jehona e këtij libri në anglisht. Dhe ndoshta e thon po ta shohim një herë këtë se e kam vlerësuar edhe atje në Amerikë, Kanada, nuk e di. Mbetet për të parë. Megjithatë, siç kam thënë edhe në bisedat tona më përpara, fokusi im është të bëj një letërsi të mirë dhe vlerësimet dhe gjithçka ja lëm kohës. Megjithatë, Facebooku jot është plot me duar turkitje. Tash mass mediat janë një mjet me të cilët ndoshta shkojmë edhe tek lexuesi që nuk shkon tek libraria për ta bler librin, por e përjeton atë nëpërmjet edhe Instagramit apo Facebookut. Unë shijoj këtë rrjet shpërndarje, ndërkohë që për shembull shumë njerëz të tjerë mund të kenë si qëllim mos i ekspozojnë librat, poezit, që të shkojnë njerëzit blejnë librin. Ti e di shumë mirë që mua më pëlqen ai reagimi spontan i menjëhershëm. Më jep mjaft adrenalin që unë të vazhdoj. Dhe të mos mendoj më shumë ushit, u vlerësua, arrita këtë apo sa arrita atë. Sepse qëllimi im primar është, siç thash, të bëj një letërsi të mirë, letërsi të shërbejnë njerëzve. Dhe kur shikoj që i shërbejnë njerëzve sepse u jep atyre 5 minuta emocion, me cilën ato të karikojnë veten për ditën, unë them që ja kam arritur aty misionin tim të vogël. Edhe unë i besoj Athinës brenda teje. Duke u nisur tek titulli i librit edhe tek miti mbi Zeusin. Të falenderojmë shumë që ishte me mua sot në studio, për gjithë teleshikuesit e televizionit shqiptarëve të Amerikës. Miru takofshim në evenimente të tjera, në takime të tjera për të biseduar për problematika të tjera dhe letërsisë tande, po dhe letërsisë në përgjithësi. Ju faleminderit. Shumë faleminderit, Rafael. Gjithë mirë, mirupafshim. Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, ne këtu i tham fund emisionit tonë. Do të ndalemi në emisione të tjerë me të ftuar të tjerë. Miru takofshim. Më është falur mua durimi, andej po t'ishem si dërimi, që të jeni ju më mirë, dhe mos ndetni në errësirë. Dua shumë fjalë të ju them, por kam frikë se ti